Duke nisur nga ora 15 e ditës së hënë, do të startoj shitja biletave për ndeshjen kualifikuese të botrorit 2018, mes Shqipërisë dhe Italisë. Përballja cila ka ngjallur mjaft interes mes tifozëve shqiptar dhe migrantëve në Apenin, do të luhet më 24 mars 2017 në Palermo, në stadiumin Renzo Barabera. Një vend në tribunën qendrore të impantit ishullor do të kushtojë 60 euro dhe një njëjti vend do të paguhet me gjysmën e çmimit për ata që kanë kartë antarësie në ndeshjet e Italisë. Tribunat përballë do të kenë një çmim prej 40 euro në pjesën qendrore dhe 30 euro në pjesët më larg fushës. Vendet më të lira në stadiumin Renzo Barabera të Palermos janë rezervuar për sektorët pasportave dhe sektorin që do të pres tifozët miq me çmime vetëm 12 euro. Tifozët shqiptar jo rezident në Itali mund të blejnë biletat vetëm përmes Federatës Shqiptare të Futbollit, ndërsa ata me leje qëndrimi në portale zyrtare të shitjeve të biletave për kombëtare në Italisë. Stadiumi i Palermos ka një kapacitet për 36.000 vende.